është shumë vështirë se sinqerisht vazhdimisht po kërkojnë edhe po thirrën në telefon. Masjena në kësi situate nuk po mundet njëri edhe në shta me kërku prej donatorve. Në faktin e kam kërkuar prej disave, për disa familje që janë shumë keq. Po ka edhe të tjera që kryesisht kërkojnë thirrën, kërkojnë gjërat më bazike, dhe me thënë me i pas, thonë më shambull me pas veç mive dhe vaja kësha dajtë.